Ne të gjithë vrapojmë duke ditur se jeta është e shkurtër. Vrapojmë për të rregulluar përditshmërinë tonë. Vrapojmë për të marrë më të mirën nga jeta. Vrapojmë pa kuptuar kush është tjetri edhe kur është aq afër teje. Vrapojmë duke munduar të shpallim sa të mirë jemi. E Arbën Xhaferi nuk e bënte këtë. Arbën Xhaferi, që unë kam njohur, ishte aty duke folur nga dalë, për shkak edhe të sëmundjes, por edhe për shkak të mënyrës se si ai ecte, se si ai i vështron të gjërat, nga dalë, po me shpres. Hera ime fundit, intervista e fundit e një cikli të gjatë intervistash me Arbën Xhaferin, të cilin e njoha kur isha një gazetare në RTS dhe po kërkoja shpjegim për luftën në Maqedoni, se fatkeqësia jo ndër shqiptarë është që nuk e njohim shumë njëri tjetrin. Nuk e dim çfarë ndodh në Fetov, nuk e dim çfarë ndodh në Prishtinë. Dim që është kryeministri Albin Kurti, e dim që kryeministri është Edi Rama, e dim që atje ka zgjedhje Aliameti. Po çfarë ndodh me njëri tjetrin? Çfarë ndodh me problemet e brendshme? Çfarë ndodh me atë që kemi nevojë ne? Ne nuk e dim. Ju besoni sa të doni, më besoni ose jo, po unë mund të them që kam njohur njerëz që nuk e kuptonin nga kush u shfrytëzua Kosova dhe çfarë pavarësi e shpalli. Po pse kur ishte e pushtuar thoshin? Po pse ku ishte Kosova? Ose nuk e dinin që Preshevë ishte Shqipëri. Ditën që kam shkuar në Preshevë, më kanë thënë faleminderit një preshevar se më thoshin gjithë ti e serb. Ne dim pak për njëri tjetrin sepse koha vrapon dhe ne duam kapim ritmin e Italisë dhe Greqisë, duke haruar që nuk do e kapim kur atë ritëm pa njohur njëri tjetrin dhe pa qenë bashkë. Dhe sidomos pa pasur krenari kombëtare, njëra prej cilave është Arbën Xhaferi, për cilin unë kam emocion të flas sot në një prej ditëve ku e kam takuar në Prishtinë. E kam takuar shumë shpesh. Sa herë që ndodhte një ngjarje ndër shqiptarët, unë vija dhe i kërkoja të dija si do vente, çfarë parashikonte ai, si do mbaronte, si do zhvillohej. Një moment shumë i rëndë për ne ishte për demokracinë në Shqipëri 21 janari kur vran njerëz dhe unë shkova të sqaroj si vazhdonte ose të qetësoj me shqiptarët me Arbën Xhaferi që më tha duhet të shikojmë përpara. Këto janë gjëra që ndodhin, por jeta përpara është më e madhe se ajo që zhvillohet tani. Më e madhe se jeta jonë, më e madhe se vitet tona. Vitet tona janë shumë pak në atë historitë madhe njerëzore mbashkëshqiptare që ka pasur njerëz para nesh që do ketë të tjerë pas nesh. Kjo ishte që e bënte të veçantë. Atë njeri, ndërsa mes shqiptarësh, shumë çka nis nga zero. Nis me mua, mbaron me mua. Për atë niste nga diku dhe vazhdonte diku tjetër. Andaj, ynë të krenaritë e mia si gazetare, ta kemi pas intervistuar shumë shpesh dhe të ndaj e momente të rëndësishme, njëra për cilave ishte dhe pavarësia e Kosovës. Problemi është që unë nuk e dija që ndërkohë që unë bëja këtë në mënyrë të pavarur, ishte një djalë tjetër që e bënte në mënyrë po aq të pavarur. Ai ishte Muslik Rasniqi, i cili intervistonte Arbënin me të njëjtat pyetje, me të njëjtat shqetësime, me të njëjtën dashuri për njeriu i cili na hapi syt. Na hapi syt në gazetarëve të rinj, të cilët nuk e kuptonin mbase unë pakta, nuk e di për ty, nuk e kuptonin që jeta vazhdon. Që Shqiptaria është më e madhe se ajo që kemi parasyve, që e rëndësishme është të imagjinosh dhe të kuptosh çfarë është për te. Ai e bënte. Ai e bënte, andaj është një prej shtyllave të krenarisë sonë. Mbase jo për kohë që vrapojmë, po do vinë kohë kur do qëndrojmë. Dhe do e kuptojmë sa i mungon Arbën Xhaferi mendimit shqiptar, ose më saktë. Do t'i kthehemi këtyre librave me intervista. Ja. Këti libri kemi për të kthyer me siguri një ditë. Dhe do themi, po ne e dinim, ne e dëgjuam kur ai e tha. E, po nuk e kishim mendjen. Edhe do ulemi dhe do shikojmë fjalë për fjalë çfarë ka thënë ai për momentet e veçanta, sepse i ka thënë të gjitha. I ka parashikuar të gjitha, sepse i ka kuptuar të gjitha dhe sidomos i ka dashur të gjitha. Andaj shërbimi që bën ku je? Shërbimi që bën ti sot është i është zakon shumë jo për ty, as për Arbënin, po për ardhmërinë, për shqiptarët, që do ke nevojë të kuptojnë gjithmonë më shumë. Ndërsa do vinë kohë më të qeta, ose do vinë kohë më të vrullshme, do ke nevojë të marrin mësime për një njeriu që ishte mësusi ynë i jashtëzakonshëm dhe është ende. Mësusit nuk i ken asnjëherë, nuk zhduken kur. Ata janë gjithmonë aty në kujtimet tona, në vëmendjen tonë, në dashurinë tonë.
I përjetëshëm që ofë Arbën Xhaferi, mësimet e ti t'jash zakonshme, dhe shumë urime e mështë të krasnishi që bëri këtë liber, të cilin nuk e kuptova pse evonoj ka gjatë prezentimin, po bërë mirë që sot umblodhën të gjithë dhe do ndalojmë për të treguar çfarë do gjeni në këtë libër, po sidomos edhe për të kujtuar shtyllat e rëndësishme të zhvillimit ton kombëtar, kur më mirë se një ditë përpara pavarësisë. Një nga ato ditë që ka nevojë të kuptojmë që e morëm, po tani çfarë do bëjmë me të.